që në muajt e ardhshëm gripi do të lulëzoj, kjo asgjë diskutohet. Por në çfarë shifrash, kjo vetëm mund të hamencohet. Gjithsesi, në këtë pikë hulumtuesit mendojnë se e kemi sa kaq një ide se çfarë mund të ndodhë. Për ta kuptuar këtë, Agjencia e Shëndetit Publik në Kanada ka krahasuar grafikun e të testuarve pozitiv me grip gjatë javës së 3 të marsit të 2019-s me ata të 2020-s. Rënja nuk është graduale, por e menjëhershme. Një tjetër shenjë e mirë vjen edhe nga hemisfera jugore, ku ndërkohë stina e gripit ka filluar prekohësh. Ndjekja e këshillave të instancave të shëndetit publik dhe vaksinimi më i lartë për gripin këtë sezon ka sjellë regjistrimin e shifrave shumë të ulta të infektuarve me grip këtë vit. Numri i vdekjeve për gripit në Australi ka rënë nga 430 në 2019-ën në vetëm 36 në 2020-ën. Por sigurisht, specialistët e dinë mirë se këto shifra të ulta të regjistruara kanë ardhur dhe si pasojë distancimit social, shmangjes së vajtjes nëpër spitale, karantinës së detyrueshme në shumë vende, mbajtjes së maskës, rritjes së ndërgjegjësimit për larjen e duarve e kështu me radhë nga të gjitha masat kundër SARS-CoV-19. Ajo që dihet me siguri në atë çfarë do të ndodhë, është se shkalla e transmetimit apo ngjitjes së COVID-19 me shumë gjasa do të rritet me rënjen e temperaturave. Njëkohësisht, masat tani më të zakonshme kundër COVID-19-s do të ndihmojnë në uljen e transmetueshmërisë së vetë gripit. Për t'i paraprirë dhe shmangur skenarit më të keq, vendet në prag të sezonit të gripit do të shtojnë numrin e vaksinimeve për gripin, duke marrë masa për t'u pajisur me një numër më të madh vaksinash kundër tij dhe e fundit për ndoshta fakti më shqetësues, shfaqja e gripit në një periudhë kur shifrat e të infektuarve me COVID sa kaq janë tepër të larta nëpër botë, do të ushtrojë edhe më shumë trysni ndaj sistemit shëndetësor, duke e bërë edhe më të vështirë përballimin e situatës dhe ofrimin e një shërbimi shëndetësor sipas standardeve.